Okay. Pasazhi i parë që kisha dëshirë sot të shihnim bashku është tek Isaia 43, vargjet 7 dhe vargu 21, dhe dëgjojeni pak, fakt do nisim nga vargu 21 së pari dhe më pas do të jemi tek vargu 7. Tek Isaia kapitulli 43, vargu 21 thot kështu, thot Perëndia në Bibël. Populli që kam formuar për vete do të shpall lëvdimet e mia. Populli që kam formuar për vete do të shpall lëvdimet e mia. Çfarë po na thot Bibla këtu? Fjala e Zotit thot që Perëndia ka formuar një kom, ka formuar një grup njerëzish, ka formuar një popull. Ata që besojnë tek Perëndia janë populli i Zotit. Jo të gjithë kombet, jo të gjithë njerëzit në botë janë populli që ka formuar Zoti për veten e tij. Janë popull që ka formuar Zoti për nderin dhe për lavdin, por disa prej tyre ka zgjedhur që t'i përdor për nderin dhe për lavdin e tij dhe disa për zemërimin e tij, thot Bibla. Por vjen e re, arsye pse ka formuar një popull për vete, për besimtarët, është të shpall lëvdimet e mia. Arsye pse ekzistojmë, pse jetojmë si besimtar është të shpallim lëvdimet e Zotit. Dhe vargu tjetër që është tek Isaia 43 vargu 7 thotë kështu: Tër ata që quhen me emrin tim, që kam krijuar për lavdin time, që kam formuar dhe bërë gjithashtu. Pra, tër ata që quhen me emrin tim, që quhen besimtar të krishterë, që besojnë në Krishtin të krishterë, që kam krijuar për çfarë arsye? Për lavdin time, që kam formuar dhe bërë gjithashtu. Prandaj duhet të kuptojmë si besimtar që arsyeja pse Zoti na ka bërë të tillë, na ka bërë që të besojmë, nuk është për veten tonë, por është për të sjellë nder dhe lavdi emrit të Perëndis me jetën tonë. Kjo është arsyeja që Zoti na ka bërë. Tani do të kalojmë pak tek dhjata e vjetër, por mbani mend këtë që pam, dhe do shohim pak tek libri i Eksodit. Te libri i Eksodit kapitulli 17. Është në fillim dhe unë dua të jap një përmbledhje të vogël të kontekstit. Populli i Izraelit kishte qenë për 400 vjet në Egjipt, ku kishin qenë, sidomos kohët e fundit të këtij 400 vjeçari, sklever, që për shumë breza u detyruan të jetonin në mjerim, sidomos në kohët e fundit të qenit sklever. Sklavëria ishte shumë e rëndë në atë kohë dhe i klithën Zoti, thot Bibla më përpara, dhe Zoti bëri të mundur që të nxjerrë këtë popull për veten e tij, që të shpallë lëvdimet. E nxori nga Egjipti, e nxori në mënyrë të mrekullueshme, ashtu siç edhe ju e dini. Nëse nuk e dini, hapeni librin e Eksodit dhe lexojeni. Dhe çfarë shohim në fakt? Pasi bënte shumë mrekulli, Zoti vazhdimisht i çonte në situata të vështira. Perëndia i çonte vazhdimisht në situata të vështira. Për shembull, përpara se të kalonin detin e Kuq, që është edhe sot tek sa ditë në hart aty, që ndan pjesën e Egjiptit për të kaluar për në Izrael, çfarë bëri Perëndia është që i vendosi popullin e tij përpara detit. Dhe në të njëjtën kohë bëri që ushtria e faraonit të vijë nga ana tjetër shumë e inatosur, gati për të ekzekutuar gjithë njerëzit. Pra në një pamundësi, u trembën, i klithën Zotit, Zoti bëri të pamundurën, çau detin. Kaluan përmes detit si në tokë të thatë, dhe kur u përpoq dhe ushtria e faraonit për të bërë të njëjtën gjë, Perëndia e mbylli detin, ata u eliminuan. Kaluan në pjesën e shkretëtirës. Dhe i bukuria e gjithë kësaj pjese ishte që kalonin përmes vështirësive dhe Zoti siguronte përmes tyre vështirësive. Tani do kalojmë në një çast shumë delikat, ku mori rrjedhë komplet ndryshe historia e këtij populli për 40 vjet të tjera. Kapitulli 17 i Eksodit, dëgjojmë me vëmendje çfarë thotë. Thotë kështu: Pastaj tër asambleja e bijve të Izraelit u nis nga shkretëtira e Sinit, duke marshuar në etapa sipas urdhrave të Zotit, dhe u vendos në Redifim,
Më pëlqen shumë fjala e Zotit, një nga arsyet është sepse flet me vendodhje. Nuk është legjendë dhe këto vende mund t'i gjeni dhe sot e kësaj dite në hartë, sepse njerëzit mendojnë sikur një legjendë e një personi të quajtur Mojsi dhe një populli që udhtojnë shkretëtir. Jo, është me vendodhje, flet me vende të sakta gjeografike që ndodhen edhe sot e kësaj dite. Edhe thot, por nuk kishte ujë të pishëm për popullin. Pra Zoti po i drejtonte drejt këtij vendi që quhet Redifim dhe nuk kishte ujë të pishëm për popullin. Pra Zoti bëri të mundur që të kishte një mungesë uji dhe bëhet fjalë në shkretëtir. Tani nuk është gjë e vogël të kesh mungesë uji në shkretëtir. Përveç se realitetit që të pihet ujë, është edhe ankthi se çfarë do të bëhet më vonë, pasiguria për të nesërmen, për fëmijët. Imagjinoni pak ishin familje të tëra, nuk ishte një individ. Ti e bashkë me fëmijët e tu, disa dhe foshnja të vegjël. Dhe munges uji që është jetike në shkretëtir në gjitha të vap. Vargu 2. Atëhere populli u grind me Mojsiun. Populli u grind me Mojsiun dhe i tha, na jep ujë për të pirë. Pse na solle këtu? Na jep ujë për të pirë. Dhe vazhdon, Mojsiu përgjigj, pse grindeni me mua? Pse tundoni Zotin? Tani, njerëzit po vdisnin për ujë për të pirë, u grindën me Mojsiun, Mojsiu ju thot, pse grindeni me mua? Dhe thot dhe një shprehje, pse tundoni Zotin? Atje populli pati etje për ujë, thot Bibla, dhe murmuriti kundër Mojsiut duke thënë, pse na bëre të ikim nga Egjipti, që të vdesim nga etja, ne, bijtë tanë dhe bagëtia jonë. Pse na bëre të dalim nga Egjipti? Ishim mirë, më mirë sklevër aty, se sa po vdesim në këtë të nxehtë, shkretëtire, pa ujë, ne, bijtë tanë dhe bagëtia. Kështu Mojsiu i thiri Zotit duke i thënë, çfarë të bëj për këtë popull? Edhe pak dhe ata do të më vrasin me gur. Kaq e nder, kaq e rënd ishte situata, kaq të inatosur ishin njerëzit me Mojsiun që i kishte çuar drejtuar në një vend pa ujë. Por imagjinoni pak, kishin parë mrekullitë të Perëndis dhe prap tani në vështirësi kur ishin, filluan të grindeshin dhe të mos besonin. Vargu 5, Zoti tha Mojsiut, kalo para popullit dhe merr me vete disa pleq nga Izraeli. Merr në dorë dhe bastumin me të cilën rahe lumin dhe nisu. Ja, unë do të ri përpara teje, atje mbi shkëmbin në Horeb. Edhe nëse do të shikosh në Horeb, edhe sot e kësaj dite, ndodhet një shkëmb gjigant që është i ndarë në dysh. Po të kërkosh në internet, do të dalë. Ti do të rahësh shkëmbin, do të godasësh shkëmbin, prej të cilit do të buroj uji dhe populli do të pijë. Kështu bëri Mojsiu para syve të pleqve të Izraelit. Pastaj quajti këtë vend Masa dhe Meriba, për shkak të grindjeve që pati me bijtë e Izraelit dhe sepse kishin tunduar Zotin. Dhe si kishin tunduar Zotin, duke thënë, a është vallë Zotin në mes nesh apo jo? Këtë pikë pyetje kishin ngritur. A është vallë Zotin në mes nesh apo jo? Tani ta shikojmë pak nga aspekti njerëzor. Në fakt, problemi ishte serioz me ta. Ishin në shkretëtir, vape të tmerrshme, nuk kishin ujë. Kishin parë mrekulli, por kishin kaluar ato mrekulli. Realiteti i asaj dite kërkonte që të kishin, që të kishin ujë, por nuk kishin ujë. Dhe filluan që të grindeshin me Mojsiun nga aspekti njerëzor me të drejtë. Ti na solle këtu, ku është uji? Pse situatë e vështirë? Edhe gjitha kjo në fakt duhet të kuptojmë pak, sepse pritshmëritë e tyre ishin të ndryshme nga ajo që po përjetonin. Tani ta kuptojmë, mbajini mend, më përpara kur ishin në Egjipt, nuk kishin një jetë të lehtë, kishin një jetë shumë të vështirë në skllavëri për shumë kohë, ata dhe bijtë e tyre. Por tani, kur dolën, ata pretendonin, para se të dilnin në fakt, se do t'i priste një jetë e mirë, një jetë pa probleme, një jetë me Zotin, që do thotë që Perëndia do t'i bekonte kaq shumë,
sa që do të jetonin në rehatin e tyre, prandaj dhe ishin të gëzuar, prandaj duhet të kuptojmë që pritshmëria e tyre përpara se të dilnin ishte një pritshmëri e lartë, që do të thotë nuk do të kemi mahalle dhe probleme, do të jetojmë një jetë shumë të mirë. Kur dolën nga populli i Egjiptit dhe përmes mrekullisë, u gëzuan shumë, festuan për mrekullinë që pan, por filluan problemet. Filluan që Zoti vetë t'i çonte përmes këtyre situatave të vështira. Dhe teksa pritshmëria e tyre nuk filloi të përputhej me ata që ata mendonin, filluan të kërkonin më mirë të kishim qenë aty ku ishin. Tani kjo ishte mendësia e njerëzve. Okay, këtë shohim në mendësinë e njerëzve. Mbajini mend Isaia, populli që kam formuar është për lavdinë time, thot. Tani duke pasur këtë gjë në mend, le të kalojmë pak të lutem tek letra e Hebrejve. Te letra e Hebrejve është në Dhjetën e Re, te kapitulli i 3. Tek letra e Hebrejve, kapitulli 3, vargu do ta shohim që nga vargu i 7. Tani do shohim këndvështrimin e Perëndis. Pam këndvështrimin e njeriut, që populli priste që çdo gjë të shkonte mirë tashmë që besuan, dhe po shohim tani këndvështrimin e Zotit. Kur Perëndia na flet këtu tek Hebrejt, kapitulli 3, vargjet 7 deri në fund. Edhe thot kështu: Prandaj sikur se thot fryma e shenjtë, sot ne dëgjofshi zërin e tij, flet për Perëndin, mos i ngurtësoni zemrat tuaja si në provokim, në ditën e tundimit në shkretëtir, po flet për këtë ngjarjen që sapo pam. Pra mos i ngurtësoni zemrat tuaja siç bëri Izraeli në ditën e testimit. Ata u testuan dhe atë ditë që u testuan, ata tunduan Perëndin duke thënë a është Zoti vallë në mezin tonë. Dhe vazhdon pasazhi dhe thot: Kuetrit tuaj, thot Zoti, më tunduan, më provokuan, duke më vënë në sprovë, ndonë se kishin parë veprat e mia 40 vjet. 40 vjet në shkretëtir i panë veprat e Perëndis, por vazhduan të mos ishin të kënaqur me gjendjen e tyre. Vargu 10. Prandaj u indinjova me atë brez, thot Zoti, dhe thash, tani këtu po na flet Perëndia, këndvështrimin e tij. Çfarë tha Zoti? Gabojnë gjithnjë me zemër dhe nuk i njohën udhët e mia. Perëndia po flet për këtë ngjarje dhe jo vetëm, duke thënë gabojnë këta njerëz që sillen kështu. Pra në ditën e testimit, ata u acaruan me Mojsiun dhe murmuritën kundër Zotit, pse na solla në këtë vend të vështirë, këtu nuk ka ujë për të pirë, në një ngjarje tjetër kemi gjarprinj që i sulmojnë, në vende të tjera kemi probleme të tjera, dhe thot Zoti gjithnjë gabojnë në zemër. Pse gjithnjë? Sepse në çdo rast janë testuar, kanë gabuar dhe nuk njohën udhët e mia. Pra pas ka një rrugë që këta nuk e kanë njohur. Kështu betova në zemërimin tim, thot Zoti, nuk do të hyjë në prejën time, dhe këta, asnjë nga këta, nuk arriti të futet në tokën e premtuar. I gjithë brezi që doli nga Egjipti vdiq në shkretëtir, sepse Zoti u betua në zemërimin e tij që asnjë prej tyre nuk do të futet në tokën e premtuar. Dhe vargu 12 thot: Vini re vëllezër, se mos ndonjë nga ju, flet tani për besimtarët në kohën e pas Krishtit, se mos ndonjëri nga ju, na flet edhe ne, ka zemër të ligë mos besimi, që të largohet nga Perëndia i gjallë. Pra çfarë problemi ka? Kujdes, thot, se mos ka ndonjë zemër të ligë mos besimi. Tani si shfaqet zemra e ligë e mos besimit? Zemra e ligë e mos besimit shfaqet në ditën e testimit. Sot, thot Bibla, është dita e testimit. Që do të thotë, Zoti do përdor teste të tilla, të vazhdueshme, siç ka përdorur dhe më përpara, edhe tani për të testuar, për të treguar se ku qëndron zemra jote dhe zemra ime. Tani ta kuptojmë pak. Ka dy rrugë: dita e testimit, dita e sprovës, dita e vështirësisë do të vijë
është premtim në Bibël. Jezusi thot, do të keni mundime, por merrni zemër, unë e munda botën. Pra thot që do të keni, është premtim nga Perëndia. Tani, këtu pritet, këtu shkëputet, këtu ndalon pritshmëria që si besimtar ne do të kemi një jetë me privilegj përpara Perëndis. E para. Dhe e dyta është, dita e testimit na tregon për dy rrugë. Cilat janë këto dy rrugë? Populli i Izraelit na tregoi që ata ishin të fokusuar te vetja e tyre, tek nevoja e tyre, sepse nuk po ju përmbushej ato gjëra që ata donin, të duket gjëra të thjeshta, por ishin të vërteta, që nuk po ju plotësoheshin ato. Kurse rrugët e Perëndis, Zoti po përdorte një gjë të tillë për të treguar edhe më shumë lavdinë e tij. Prandaj Zoti përdori ditën e testimit që të tregonte edhe më tepër lavdinë e tij. Pra cili duhet të ishte qëndrimi i duhur nëse do të ishe edhe ti pjesë e popullit të Izraelit, kur dolin nga populli i Egjiptit që ishte në slavëri. Pra qëndrimi i duhur që thot Zoti, nuk i njihni rrugët e mia, do të ishte që Zoti na solli në këtë testim, në këtë vështirësi, le të kërkojmë që Zoti do të bëjë atë që ai dëshiron. Dhe kjo është një qëndrim zemre. Pra të presësh, dëgjoj mirë këtë, në ditën e testimit, për dorën e Zotit, është përtej njerëzores. Të kërkosh dhe të presësh në ditën e sprovës, për dorën e Perëndis që do të veproj, është përtej mendimit normal njerëzor. Ne si njerëz duam të tashmen, duam tani t'i kemi gjërat në rregull, dhe në momenti që na shkëputet diçka jetike, si puna e ushqimit që ishte me popullin e Izraelit, ose e ujit në të rastin e sapo pam, fillojnë edhe ngrihet tensioni brendshëm sepse mungon diçka jetike. Pse? Sepse fokusi jon nuk është që duam të presim se çfarë do të bëj Zoti. Ne duam të na jap tani dhe të plotësojmë mungesën që ne kemi. Kurse këndvështrimi që donte Perëndia që njerëzit të kishin, ishte që Zoti po na çon në këtë vështirësi që këtu të tregoj forcën e tij, jo thjesht të na testoj zemrën tonë se ku është zemra jon, sepse Zoti e di shumë mirë ku është zemra jon. Por Zoti po çon në një situatë të vështirë dhe një situatë të tillë për të treguar lavdinë e tij. Mbajini mend tek Isaia, si thoshte, fjala e Zotit që lexuam, është një popull që kanë formuar për lavdinë time. Dhe në këtë formë Zoti do të tregojë lavdinë e tij. Nëse nuk do të ishte për popullin e Izraelit që do të ishte në vështirësi, këtej deti, këtej ushtrie e faraonit, dhe kur u ça deti, u tregua forca dhe madhështia e Zotit, nëse çdo gjë do të kishte qenë pak të rrugëtim, por do të kishte ecur rrugë normale, jo përmes sa vështirësie, a do të dukej gjë lavdia e Zotit? Por nëse ujë do të kishin normalisht, do të kalonin në vende të ndryshme shkretëtir dhe do të gjenin burimet e ujit, a mendoni se do të lëvdonin Zotin? Jo, prap do të ishin, okay, jemi çdo gjë në rregull, lavdi Zotit që jeta jon shkojë mirë, por nuk do të kishin atë aventurën e mirë me Perëndin, sepse përmes këtyre vështirësive ata kishin mundësinë të shihnin lavdinë e Zotit. Tani le të kthehemi pak në jetën tonë. Kur jemi besimtar, kur besojmë në Zotin, do të vinë vështirësi. Por pyetja është, a do të sillemi ne, a do të qëndrojmë ne, si populli i Izraelit, si ai fëmia i përkëdhelur që godet këmbët dhe unë dua këtë tani, apo do të presim dhe të themi, Zot, ti na solle në këtë vështirësi, le të bëhet kjo gjë për nderin dhe për lavdinë e emrit tënd dhe tregoje ti forcën tënde, lavdinë tënde në këtë gjë. Dhe këto janë dy rrugë krejt të ndryshme, që situatat e vështirë do ta tregojë se cilin drejtim do të marrim. Prandaj kur të vi situata e vështirë në jetën tënde, ki parasysh cilin drejtim do të marrësh. A do të bëhesh si ai fëmia që unë dua të më japësh një jetë të qetë dhe pikë, apo do të bëhesh si ai fëmia që thot, le të shohim se ç'do të bësh ti o Zot në këtë situatë që ti na çove.
Tani keni parasysh, Biblia na flet që Zoti është sovran. Fjala sovran do thotë që Zoti ka çdo gjë në duart e tij. Ai lejon çdo gjë. Asnjë gjë nuk ndodh pa nderin dhe pa lavdin e emrit të Zotit. Tani do marr një shembull që mua më pëlqen shumë, por që besoj që disa prej jush mund ta kenë lexuar. Më pëlqen, dikur nuk kam lexuar shumë kur kam qenë i vogël, por kam filluar të vitet kur maturohet njeriu fillon edhe kërkon më shumë. Më ka pëlqyer shumë në fakt Romeo dhe Julieta se si e ka shkruar William Shakespeare. Shakespeare në fakt ka bërë është një tragjedi fantastike. Ndoshta disa prej jush mund ta kenë lexuar, disa jo, por e kanë dëgjuar të paktën. Tani dua të marr një shembull në lidhje me atë libër dhe në lidhje me formën se si është ndërtuar. Shakespeare ishte autori. Dëgjojeni mirë të shembull. Shakespeare ishte autori. Ai shkruajti ashtu siç i pëlqente të gjithë tragjedinë. E shkruajti siç i pëlqente dhe është krye vepër e madhe. Tani në këtë tragjedi që Shakespeare i bëri, vuri dy personazhet kryesor që i pëlqente atij. Romeon dhe Julietën. Dhe ju e dini që fundi tyre ishte tragjik, edhe i Romeos, edhe i Julietës. Ishte fund tragjik. Tani përmes kësaj vepre të madhe, të bukur, Shakespeare i mori lavdi ndër shekuj. U vlerësua, mori lavdi të madhe ndër shekuj sepse kishte bërë një krye vepër. Tani, imagjinoni pak sikur Romeo dhe Julieta do të kishin, dëgjoj mirë se kjo është Chelsea, asaj që dua të them. Imagjino pak sikur Romeo dhe Julieta do të kishin mundësinë dhe aftësinë të dilnin nga faqet e librit dhe të kishin një miqësi reale me autorin, me Shakespeare-in, në një realitet më të vërtet dhe tjetër. Pra, realiteti i Romeos dhe Julietës në librin e tyre, në tragjedinë e tyre ishte i vërtet ai realitet. Por imagjinoni pak se kur Romeo dhe Julieta të kishin mundësi të dilnin dhe të njihnin autorin dhe të dinin që roli i tyre që kishin do të sillte lavdi për shumë shekuj për autorin, për krijuesin e tyre. Unë jam i sigurt që Romeo dhe Julieta do të ishin të kënaqur edhe me fundin e tyre tragjik, kur të dinin se çfarë do të thotë të kesh një marrëdhënie personale me autorin. Madje do të ishin të kënaqur që dhe roli i tyre aq tragjik solli lavdi autorit, Shakespeare-it. Në të njëjtën formë, imagjinoni tani që Romeo dhe Julieta, aspektin tjetër, kur nuk e njohën personalisht autorin e tyre, por u fokusuan në vogëlsinë e jetës brenda faqeve të caktuara të librit. Ata përsëri patën të njëjtin fund, por ishin të mbyllur në realitetin e tyre, duke jetuar me brengën dhe sfidat që solli realiteti tyre. Tani të njëjtën pamje dua ta jap me jetën tonë. Jeta jon tashmë është e caktuar nga Perëndia në çdo cep të saj. Në çdo ngjarje që ndodh në jetën tonë është e shkruar si një libër nga Perëndia dhe personazhi yt erdhi në kohën e duhur ashtu siç i pëlqente autorit të madh, Shakespeare-it të madh në thonjza. Tani nëse ti të ofrohet dhe ty të është ofruar mundësia përmes Krishtit që të dalësh nga realiteti jon dhe të kesh mundësi që të njohësh në të njëjtën kohë edhe autorin, Shakespeare-in e madh, të autorin e jetës. Dhe të kesh miqësi me të, dhe ti kupton që arsyeja pse autori i madh të ka caktuar këtë rol është për lavdinë e tij, si na thoshte tek Isaia. Atëherë qëndrimi i zemrës tënde, kur ti ke këtë miqësi me autorin e madh të jetës, do të jetë që le të përdoret çdo sekondë e jetës sime dhe çdo rol që do të kem, pavarësisht do ta kem rolin e vështirë apo jo. Kjo do të jetë për lavdinë e autorit dhe jo për egoizmin tim të vogël.
Nuk e di nëse ishte i qartë si shembull, por çfarë dua të them me këtë gjë është që fjala e Perëndis na bën një thirrje. Ne e lexuam tek Ebrejnë thot, sot ne dëgjofshi zërin e tij, mos i ngurtësoni zemrat tuaja, si në provokim. Që do të thot mos u bëj një egoist i vogël, i mbyllur në atë rolin tënd, midis jetës tënde, familjes, miqve të tu, edhe thjesht kërkon të marrësh e të marrësh vetëm për veten tënde, të kesh ratin tënde, të vraposh në atë ratin tënde, sepse faqet e librit të jetës tënde do të kalojnë. Kështu. Edhe do të vi momenti që do të mbyllet, do të mbarojë. Por bëu i zgjuar dhe bëu i vëmendshëm për të kuptuar që ke mundësinë të njohësh autorin e jetës. Autorin që të ka shkruar, të ka vendosur personazhin e jetës tënde. Dhe këndvështrimi i vështirësive, këndvështrimi i jetës do të ndryshojë më pas, nuk do të jetë më njësoj. Prandaj dhe lutja ime për këtë vit që vjen, për secilin prej nesh, është që të mund të shohim jetën dhe këndvështrimin me këndvështrimin e duhur. Jo thjesht të jetojmë një jetë siç urojmë ne, pas një jetë të mbarë me begati e mirëqenie, sepse duket sikur Zoti është kursimtar, është si person që nuk jep sa duhet, por na jep vetëm nga një çike dhe na fut në një shpull tjetër. Duket si një person i rrep, si një person, ku e di unë, i zymt, nuk është kështu. Nëse do të dalësh nga realiteti jot dhe të kesh mundësinë të njohësh autorin e madh, që është Perëndia, dhe dashurinë e tij që tregoi në Krishtin, atëherë do të kesh një këndvështrim komplet ndryshe për vazhdimsinë e jetës. Prandaj mbajmë mend një gjë të fundit. Çdo ditë, çdo ngjarje që do të vijë në vitin 2024, çdo gjë që do të ndodhë në jetën tënde, qoftë lehtë, qoftë tragjedia më e madhe që mund të vijë, është caktuar nga Perëndia. Është orientuar nga Perëndia dhe do të ndodhë. Nuk ka asnjë gjë që të mund të shmanget planet e Perëndisë, se ka shkruar ai, autori i jetës. Por pyetja është, do të kesh qëndrimin që pati populli i Izraelit, që na është dhënë si shembull, një qëndrim egoist të vogël brenda rolit tënd, apo do të dalësh jashtë këtij mundësie realitetit të vogël për të njohur autorin e jetës dhe për të sjellë lavdi me rolin tënd atij. Në fakt, kjo ishte ajo që do doja që t'ju nxisja në këtë ditë të shtunë përpara fundit të vitit, që Perëndia, fjala e Perëndisë është e vërtetë, të lumtur janë ata që e besojnë. Keni parasysh si thoshte këtu, mos i ngurtësoni, që do të thotë ka gjasa që dikush nga ne do të ngurtësoj zemrën dhe do vazhdoj të jetë ai fëmia ose ai personazhi i pakënaquri me jetën e tij. Ai personazhi që kur ulet në kafe vetëm çfryn se sa keq jemi, se sa keq është gjendja jon. Ose do të jemi ai personazh që thot lavdi Zotit për rolin që më ka dhënë. Unë dua që të nderoj emrin e tij, pavarësisht rolit në filmin e madh të jetës që do të kesh. Le të lutemi së bashku. Perëndi ti na ke dhënë fjalën tënde që është kaq e qartë dhe kaq e drejtë për drejtë. Na ndihmoj që do të kemi këndvështrimin e duhur për këtë vit që vjen, o Zot, që ti shohim gjërat me këndvështrimin tënd dhe jo si një egoist i vogël për të parë brenda vetëm rolit tim dhe dua mirëqenien time, por për të dalë nga roli i vogël, për të parë autorin e jetës dhe për t'i dhënë lavdi atij me rolin që tashmë na ka caktuar. Në ndihmo Zot që nuk do të jemi si ai fëmia grindavec gjunaqar i pakënaqur, por do të mund të sillim ty nder dhe lavdi në situatat e mira dhe në të vështira, duke e ditur që asnjë gjë nuk ndodh pa lejen tënde. Dhe falenderoj që gjithë kjo gjë është që të punosh tek ne për të na krijuar një karakter që do të njohë thellësisht rrugët e tua. Përmes Krishtit Jezusit Zotit ton, në emrin e të cilit ne lutemi. Amen.